më kërcënohet tjeta. Ne nuk e kishim publikuar emrin e tij. Ka qenë dëshmitar X. Dhe në momentin që ka thënë që jam i kërcënuar në jetë sepse Agron Xhafaj më ka identifikuar. Ja ku e ke tek prokuroria, po që është identifikuar. Ne gjetëm vetëm një zgjidhje për këtë zotëri. Tha, unë jap dëshmi dhe dal me fytyrë nëse familja ime vjen në Tiranë. Ja po ja u them këtu. Mirë, kjo është normale. Kur familja e vet vjen në Tiranë dhe jemi kujdesur pa diskutim për këtë, prandaj ka ardhur PD-ja ai, ne i kemi marrë intervistë në orën 3 të mëngjesit dhe kemi mbajtur aty 1:30 deri në 3. Dhe un ka marr gazetarin që më kanë sjell investigimin dhe është në tabulat. Ka marrë Edmir Oldashin dhe i kam thënë zotri,